Të mbetur në mes të askundit, teksa hynë e dalin nga selia blu, deputetët e Partisë Demokratike po kërkojnë rrugët që të çojnë në zgjidhjen e situatës së krijuar mes demokratëve. Shumë propozime janë shprehur në mbledhje, të tjera nëpër media, ndërsa këtë të diel është deputetja Ina Zhupa, e cila kërkon vëmendjen e 52 deputetëve të Partisë Demokratike, që kanë marrë 622.187 votat e shqiptarëve në 25 prill për të qenë në parlament e për t'i përfaqësuar. Përmes një statusi në rrjetin social, deputetja Zhupa ka bërë publik një propozim personal të saj, që sikur se thot nuk ka asnjë tagër përfaqësimi masiv, por është një rrugë për të nisur zgjidhjen. Në propozimet e saj, Ina Zhupa kërkon mbledhjen e përbashkët të 52 deputetëve të Partisë Demokratike të votuar nga qytetarët shqiptare për t'i përfaqësuar, pas një përjashti. Mbledhja e parë të zhvillohet vetëm në një pikë të rendit të ditës, situata në PD, të dëgjojmë njëri tjetrin, të flasim me njëri tjetrin sy më sy, thot ajo, dhe jo nëpërmjet ekranave të televizioneve, ku shpesh herë është bërë ushqimi i përditshëm i publikut, që e ndjek situatën si në një telenovel. Mbledhja e parë, thot Ina Zhupa, të zhvillohet në ambientet e kryesisë së kuvendit, ku mblidhen edhe grupet të tjera parlamentare, po kur edhe grupi i PD është mbledhur me raste të caktuara. Mbledhja e parë propozon Ina Zhupa të moderohet nga deputetja më e re e grupit parlamentar, Andje Ulliri, dhe të mos ketë limit kohor në diskutime. Hierarkitë partijake le të zhduken në një moment. Asgjë e keqe nuk do të vi. Deputetja Ina Zhupa fton çdo koleg deputeti për gjigjit këtij propozimi pa tagër përfaqësues, por personalisht dhe politikisht si të zgjedhur nga qytetarët.